Me njëherë, pas ceremonisë zyrtare, von der Leyen së bashku me kryeministrin po zhvillon një takim në ambientet e pallatit të brigadave, ku më pas do të drejtohen në qytetin e Krujës, aty ku në fakt është parashikuar si pas agendës që në orën 10:50 minuta të zhvillohet ceremonia inaugurimit të shkollës dhe kopshtit Korab Muxha në fshatin Qerek të Krujës. Bëhet fjalë për kopshtin dhe shkollën të cilët i janë në shtruar edhe procesit të rindërtimit për shkak të tërmetit të dy viteve më parë që preku vendin ton. Menjëherë, pas inaugurimit të shkollës dhe kopshtit në fshatin Qerek të Krujës, do të ketë në orën 11:15 minuta një konferencë të përbashkët shtyp mes kryeministrit Rama dhe presidentes së Komisionit Europian Ursula von der Leyen, e cila ndodhet në këtë vizit në Shqipëri. Gjatë vizitës e saj në Shqipëri, presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen do të takohet edhe me presidentin e Republikës Ilir Meta. Takimi do të zhvillohet në presidencë dhe pritet të zgjasë 30 deri në 40 minuta. Më pas, presidentja e Komisionit Europian do të vijojë agjendën e saj të takimeve. Sa i takon vizitës së saj në Shqipëri, por edhe në vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, presidentja e Komisionit Europian von der Leyen ka deklaruar vetëm pak minuta më parë në fakt se takimet do të fokusohen në bashkëpunimin ekonomik dhe në forcimin e bashkëpunimit ekonomik mes Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Europian, por edhe në një përballim më të mirë të situatës së prodhuar nga COVID. Vlen të theksojmë se kjo seri takimesh dhe ky tur takimesh i von der Leyen në Ballkanin Perëndimor vjen vetëm pak ditë para zhvillimit të samitit mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian, i cili do të zhvillohet në datën 6 tetor.